Купно гласа 66 пратеници, сите 66 за... Kuvendi i miratoi kërkesat e gjykatës themelore shkupi 1 për caktimin e masës së paraburgimit për deputetët. Vendimin që mbrëmë e solli Komisioni për çështjet të imunitetit, sot në seancën plenare konfirmoi shumica e plot parlamentare. Deputetët Kërstë Mukovski, Johan Tarçilovski, Luben Arnaudov, Zhaklina Peshevska, Sasha Vasilevski dhe Lupço Dimovski edhe zyrtarisht e kanë humbur imunitetin, me çka hapet rruga e gjykatës penale që të caktoi paraburgim për pjesëmarrje në dhunën e 27 prillit. Toj den, koj vleze vo sramnata historie në nashëtë dërgjëva, mura dhe vide rashqistin. За да можеме колку толку оваа темна дамка да ја избришеме. Тоа му го должиме и на владењето на правото во оваа држава, но и на ова собрание. Сеанса ме 1 пик të vetme votimi në bazë të kërkesës së gjykatës themelore shupe 1 zgjati vetëm gjysmore. Shkurtimisht, nga foltorja foli deputeti i BDI-s Artan Grubi, i cili gjithashtu tha se të gjithë të akuzuarit për të enjtën e përgjakshme duhet të mbajnë përgjegjësi. 27 prilli ishte edhe një ditë e vështirë për imazhin e shtetit dhe për kredibilitetin e të gjithë neve. Ato skena mos të përsëriten asnjëherë më. Dhe për këtë, të gjithë ne bashkarish bartim përgjegjësi dhe jemi të barabart para ligjit dhe para të së drejtës. Në kuvend, sot nuk ishte i pranishëm asnjë deputet i koalicionit opozitar. Në kumtes të shkruar, VMRO-DPMNE e përsëriti qëndrimin e deritanishëm se LSDM-ja po zbaton politika revanshiste kundër opozitës. VMRO-DPMNE i shqyrton të gjitha opsionet e mundshme për ta kundërshtuar këtë çmenduri dhe të mbroj personat të cilët në mënyrë të padrejt janë pjesë e proceseve të montuara politike, mëkati i vetëm i të cilëve është ajo që e kanë pasur guximin që në bazë të ndërgjegjes dhe bindjes së tyre të kundërshtojnë politikat e LSDM-s. Pas mbarimit të seancës, kryetari i kuvendit Xhaferi para gazetarëve tha se i kanë nshkruar vendimet për marrjen e imunitetit të 6 deputetëve dhe se të njëjtat janë dërguar në gjykatën themelore Shkupi 1.